Kroqera Lëbel del Adriatic mbriti mëngjesin e sotëm në Durrës, duke e kthyer kështu në një traditë ndalimin e saj në briqet e qytetit bregdetar shqiptar, në lundrimet e përvitshme. Ania turistike, ashtu siç dhe ishte programuar, mbriti në Durrës sot rreth orës 7, duke u ankoruar në kalatën me numër 5 të portit më të madh të vendit. 170 turist, kryesisht nga Franca dhe Zvicra, ishin pjesë e ekupazhit që u nisën sot me autobus drejt Tiranës, qytet që zgjedhin të vizitojnë përveç atit të Durrësit. Kroqera Lëbel del Adriatic ka ardhur disa herë në Durrës dhe me një numër turistësh në rritje. Gjatë këtij sezoni turistik, ajo ishte pikërisht e para që inauguroi çeljen për këtë vit të sezonit të kroqerave në portin e Durrësit. Itinerari i kroqerës përveç Durrësit përfshin dhe portet e Vlorës dhe Sarandës, si atë të Dubrovnikut, të Tivarit dhe Korfuzit. Kroqera ka një gjatësi prej 111 metra dhe me flamur belg vjen në Durrës për të disati vit rallazi.